Live from Tirana. Live from Tirana. Kemi patur në fokus dy ngjarje interesante. Sigurisht temën e ditës që është e lidhur me mjedisin, ajo që ne kishim parashikuar për diskutuar sot, por lajmet aspak të mira që morëm këtë mëngjes, na e trazuan ditën edhe tani më na ka ndryshuar edhe fokusin e bisedës tonë. Rikthehemi edhe një herë për të folur për për Juerin El Saidin, e cila edhe një herë tani për gjithatë që na janë bashkuar është në fakt ndar nga ne. Të paktën fizikisht ditën e sotme, edhe sigurisht kjo ka një peshë veçantë për gjithë zemrat e atyre që në radh parë kanë patur kolegë dhe familjarë të tyre e saj po një lloj, por edhe për ata të cilët kanë mundur ta shohin dhe ta dëgjojnë talentin e saj nëpërmjet televizionit. Kam një kënaqësi shumë të veçantë që të kem tani për të folur së bashku për këtë çështje një ndër miqtë e Waiters, që është Isli Islami. Isli, mirë se më vjen. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, edhe më lërë të them që është ajsi e veçantë që të kem unë rasin ndoshta të të kem të ftuar këtë herë. Po pas të radhë herë. Isi, pa diskutim që ty të ka prekur e gjithë ngjarja, ti pa të folur për këtë çështje shkurtimisht edhe në Wake Up, ndërkohë që u prezantuat me lajmin apo jo? Ne e morëm lajmin këtë mëngjes, sikurse pjesa më e madhe e njerëzve pa diskutimin e publiku edhe letemi na e trazojmë gjesin ditën edhe është thua shpak. Unë nuk jam shumë i mirë me momentin që djem pjesa ku duhet shpresh atë ndjesin, sidomos në një rast tjil, sidomos për një lajm tjil që është shokues, edhe nuk gjej fjalë tjera dhe më thëmë për ta përshkruar, po e para, Waiten kisha pak kohë që nuk e takoja fare, komunikimet ka qënë letemi ndër muajt shpesht, ai sa më të kesh komunikim rrjetet sociale, se Weda jeton edhe jashtë. Mm-hmm. Edhe ndonjëherë takimet bëheshin shumë vështira, po shto dhe faktin e mallit, edhe papritur përballesh me këtë lajmin, është që nuk, më thënë, nuk dia si të reagosh, nuk isha të mendosh. Ne ishim edhe live në program, shprehëm me njërin ngushëllimet për mbi gjitha familjarët dhe miqtë e afërt, e kushdo që e donte Wedën dhe po diskutim që janë gjithë. Më thënë, të kryon një lloj ndjesie të çuditshme edhe këtë mëngjes. Edhe është dhe herët sa po ka ndodhur, edhe nuk di çfarë thua, do të thënë nuk di çfarë grumbullosh sa fjalë. E di thua ti, po një gjë është e sigurt dhe jo se e themur, po të gjithë donin Waiten, edhe ata që nuk i kishin takuar, do të thënë ishin prekur nga mirësia që ajo transmetonte, edhe nga buzëqeshja që ishte ngjitse, ishte totalisht ngjitse. Oh, kjo është e sigurt. Un kam pas fatin të ta një Waiten shumë nga afër përpara shumë vitesh në fund 2015. Në një javë bashkë apo jo? Një javë. Eksakt. Po, aty ka qenë njëja tamam me njeriun e bukur që Weda ishte, edhe që aty lindi miqësi shumë e mirë. Po, sigurisht për Weda mund të flasin edhe miqë që e kanë njohur prej shumë vite, shumë përpara meje, po edhe kaq mjaftonte për ta njohur njeriun e bukur që ishte. Edhe me trishtim edhe me një gjendje shoku sot i gjerasin ti përcjellje njëri ngushëllimet, nëse po na dëgjon dikush. Njerëzve që e njohën nga afër dhe deshën shumë. Siç ajo në fakt i deshi të gjithë. Siç i donte të gjithë shokët, miqt, të afërmi me dashuri shumë sinqert, shumë e çuditshme shumë. Tani ne e dimë që jeta kjo është edhe nuk kemi të përjetshëm këtë jetë, por kur ngjarje të tilla edhe largimi nga jeta kështu herët absolutisht. Dhe në moshë të re të trondisin dhe jo, nuk e justifikon dot. Patjetër. Nuk mjafton dia që kemi ne për natyrën e jetës njerëzore dhe jetës në tërësi, sigurisht që nuk mjafton. Patjetër, Isli, unë e gjej komplet të vërtetë ato që thua ti në raport edhe me pa themi me marrëdhënien personale që un mund të kem patur me Waiten, që nuk mund të ketë qenë më shumë se sa me atë marrëdhënien që ne kemi me njerëzit që na paraqiten nga ekrani. Sigurisht nuk kam mundur të takoj, nuk kam mundur të punoj me të dhe për aq sa kam mundur ta njoh si figurë televizive dhe më shumë se sa në Shqipëri, edhe te un ka patur një impakt shumë të madh që kur e dëgjova, madje isha në makinë kur ju po e transmetonit gjën në Wake Up dhe pastaj po themi u thellova për të kuptuar se çka kishte ndodhur realisht, edhe sigurisht që ishte një ngjarje e trishtë. Në fakt, ka qenë një ditë e trishtë sot gjithë, edhe me aksidente të tjera shumë të rënda që kanë marrë jetë njerëzish. Edhe aksidenti me autobusin exact. Në Bulgari me motorë, numri pa diskutë. Edhe dita sot më është një ditë që ka ngarkesë lartë emocionale shumë. Unë nuk harroj edhe shpesh kam thënë njerëzve, edhe do vazhdoj ta them deri në fundit, momenti kontaktimi i parë me Waiten fizikisht
ishte sapo kishin filluar përgatitjet për emisionin edhe jo se e them unë edhe duhet të thënë, po sepse është e vërteta kështu 100%. Mm-hmm. Ueda ka qenë një ndër personazhe ndërkohë që në atë program unë le të them isha më pak i njohuri atë kohë. Uh-huh. Edhe në kishte njëri të rëndësishëm televizive dhe personazh të rëndësishëm publik aty ishte Ueda dhe ishte e para vetë ajo që më prezantua dhe më foli më tha që ti je Isli që punon të lajmet ta. Unë jam Ueda, ta kam dëgjuar për ty nga Miqtë Përbashkët. Do të thënë me një lloj fantastike, me një lloj përulësie edhe sinqeriteti që zorse gjen sot. E gjen te njerëzit më të mëdhenj shpirtërisht. Dhe të bën përshtypje, dhe jo se është e bukur ta thuash tani, sepse është shumë e vërtetë. Edhe kë ka qenë kontakt i parë dhe ishte shumë vështirë mos sa doje këtë njeri. Domethënë, ishte e pamundur të mos prekeshe nga ajo energjia ngjitse, nga ajo e buzëqeshja diellore, gjithkohë që ishte, gjithkohë ishte për të bërë takime, për të bërë gjëra të bukura, për të kaluar mirë, domethënë ishte e pamundur ta dëgjoje Ueda ndonjëherë të ankoja apo të thoshte diçka që kështu ta vriste veshin. Unë besoj që Ueda e transmeton dhe këgjë shumë mirë edhe në ekran, edhe në speakers, për një person si unë që zërin e shesë si një mjet primar për të kuptuar energjinë e dikujt që është përball, mendoj që Ueda këtë e paraqesën në mënyrë të shkruajtur. Është shpirti, edhe nëse ka dhënë një deri ditë të fundit, ka dhënë një mesazh të mirë, mendoj unë në sot, tani që po bisedoj me ju, ka dhënë një mesazh edhe në momentet më të vështira ndoshta, në momentet më të sikletshme, nuk e humbi buzëqeshjen. Unë nuk dua të flas për gjëra për të cilat nuk jam në brëndësi shumë, nuk jap vetes këtë mundësi dhe nuk dua të gaboj, po qoftë në mënyrën se si i përballonte gjërat, jepte një mesazh shumë mirë për këtë që donte ta shite, ëh, për këtë që kishte sy ta shite. Kështu që mendoj që sot më shumë ti na mungon një njeri shumë i mirë, edhe kemi mes nesh një person më pak, një person kaq të mirë më pak, edhe është për të ardhur keq nga ana tjetër shumë herët, po edhe është për të festuar ne që patëm mundësi ta njohim. Ashtu është. Ne kështu. Ashtu është. Isi, falënderimet për zemërta që ndave me Nen Live from Tirana disa nga opinionet dhe ndjesitë tua personale në raport me Ueda Elsajdin, dhe sigurisht na vjen keq shumë për këtë humbje të parakoshme edhe të madhe të medias në Shqipëri. Zoti e mbajt pranë vetes. Eksakt. Dhe ngushëllime shumë familjarëve, miqve. Sot unë e di që vuajnë shumë njerëz, edhe bashkohem me dhimbjen e tyre. Dhimbja është kur ndahet, ndoshta lehtësohet sado pak. Faleminderit shumë, Isi, më të mirat, edhe të mirat. Sigurisht që ishte një padiskutim i ngjarë që na preku thellësisht ajo e ndarja e parakoshme e Ueda Elsajdin nga jeta. Por që duhet gjejm forcë nganjëherë në atë që e dim që prej fillimit që është kjo është natyra e jetës njerëzore edhe e jetës në përgjithësi. Ne tani shkuhemi për pak reklama edhe rikthehemi prapë në Top Radio. Jemi live from Tirana. Live from Tirana.